Kur themi se duhet t'i përmbushim paraqititash kriteret, sa jemi të gatshëm për ta bërë një gjë të tillë, kjo nuk le të nënkuptoj se duhet ta vonojmë pa asnjë arsye martesën. Mandje vonimi i martesës, sikur se ndodh sot, është një gabim shumë i madh. Çdo kohë i ka përgjegjësitë e veta. Dhe derisa përgjegjësitë e kohës nuk merren në kohë, atëherë lindin pasoja tjera. Lindin pasoja të rënda në jetë. Ndërkash, ndërmarrja e vendimeve të nevojshme dhe të rëndësishme, sikurse është për shembull martesa, në kohën e vet, është një prej gjërave më të qelluara që ne mund të bëjmë në jetë. Sepse e zëm hapin jetësor. Nuk na ikin përgjegjësi, i përmbushim ato në kohë dhe para së gjithash jemi të gatshëm dhe të përmbushur si në fe, po ashtu edhe në karakter, për t'i kryer përgjegjësitë tona karshi Zotit Madhërisëm. Pastaj për të qenë në gjendje për t'i përmbushur edhe përgjegjësitë tona karshi njerëzve në përgjithësi. Pejgamberi i Allahut, duke qenë se kjo çështje është shumë e rëndësishme, alayhi salatu wassalam, i urdhëronte të rinj dhe të reja që të martoheshin në momentin që atyre u bëhen mundësitë e mundura. Sikurse transmeton Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu, i cili thot: "Qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Na tha neve pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam, pra kur ishim të ri, kësaj: "Ya ma'shara ash-shabab, o i rini, men istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj." Kushdo prej jush që ka mundësi që të martohet, le të martohet, pra të mos pret. Derisa i ke mundësitë, pse pret? Tani kur jemi tek mundësitë, nuk po flasim për mundësitë e vështirësuara që njerëzit sot i kanë obliguar padrejtisht. Që të kesh një pallat, që të kesh një shtëpi me 4 kate, që të kesh një makinë luksoze, që të kesh 8 kg ari për t'i adhuruar nusës. Absolutisht jo. Këto janë shkaqe që i kanë imponuar njerëzit nga ignoranca, nga padrejtësia e tyre, por edhe nga lakmia e tepërt për dynjan. Feja Allahut e ka lehtësuar shumë martesën. Ne e kemi vështirësuar atë. Mjafton një pëlqim nga ana e të dy palëve, pastaj edhe nga ana e të dy familjeve. Mjafton diçka shumë e thjeshtë, materiale për t'i përmbushur nevojat tona. Çdo kush ka dëshirë që të ketë pasuri, por jo të gjithë kanë një mundësi të tillë. Tani ne nuk mund presim që të pasurohemi, të bëhemi milioner për të martuar. Ne martohemi në bazë të rrethonave që ne i kemi. Prandaj gjithë ju që ende nuk jeni martuar, duke ja vështirësuar vetvetes për shkak të kërkesave, qofshin edhe familjare, se nuk jemi ende të gatshëm, se nuk i kemi kushtet e mjaftueshme për ta bërë një gjë të tillë. Analizoni ato kushte. Analizoni ato kërkesa. Mos i bëni vetes padrejtësi. Sepse çështja e martesës është shumë e lehtësuar tek feja e bukur. Nga ana e Allahut Madhërisëm. Ne mjafton që të kemi ushqim të mjaftueshëm për vetë dhe për familje, për të krijuar familje. Pastaj zgjerimi ekonomik, pasurimi familjar vije me kohë. E t'jeni të bindur që martesa e garanton pasurimin. Allahu çfarë thot në Kur'an? Në ajetin që e citova paraprakisht thot: "I yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli." Ata që martohen, burrat ndershëm me gratë ndershme. Dhe ana sjelltas. Nëse janë të varfër, për shkak të martesës Allahu do t'i pasurojë ata. Dhe t'jeni të bindur se një gjë e tillë është më se e sigurt. E kemi përjetuar pothuajse gjithë ne.